Të ndëruar shikues të RTI-s, vazhdojmë tutje me pjesën e tretë të këtij emisioni dhe musafirin në studio. Në lidhje direkte do kemi Zafer Berishën, ish deputet në Kuvendin e Republikës së Kosovës, për të diskutuar disa çështje të rëndësishme që po përcjellin politikën kosovare. Të ndëruar ne kemi në lidhje direkte, përshëndetje nga Prishtina. Është duke na dëgjuar, përshëndetje. Ata presmi për pak qaste që ta kemi në lidhje, ishtë deputetin e Kuvendit të Kosovës nga radhët e nismës social-demokrate, ndëruar përshëndetje. Po dëgjomi? Po, po e dëgjojmë tani përshëndetje nga Prishtina. Përshëndetje. Ndëruar po filloj me vakin që ju ka ndodhë në Prishtinë së fundmi me që një qytetar ju ka kërkuar të riktheheni përsëri në qeverisje. Po me thonë drejtën, tashmë shqetësimi dhe revolta qytetarëve po shprehet çdo kund. Ishte një rast mes një shumë rasteve që ndodhe. Por në një moment e ndova si atë mendova me miqtë mi në rrjetin social Facebook. Sepse një moshuar me gjas i cili i ka kaluar gjitha periudhat jo të mira që ka kaluar shoqëria jonë, i cili e ishte duke përcjell situatën dhe zhvillimet politike, veçanërisht këto të krizës ekonomike dhe sociale, duke më njohur, do vëllon në shprehu një shqetësim të vetin, cilin e thash edhe në shkrimin tim, sa ishte me qajt, ishte edhe për me qeshen. Për ndryshe kishte, kjo është një reflektimi paknarsis në rritje me qeverisjen aktuale. Keni qeveris aq mirë sa që ti merr malli qytetarët të riktheheni përsëri në qeverisje? Po thonë kemi qeverisje, nëse dikush në mënyrë individuale mas pop jo konë qeverije më vënune, unë kam qenë 10 vjetë deputeti Parlamentit Kosovës, nuk kam qenë, do më thonë, pjesë e ekzekutivit për post një 10 mui si zavens minister, për ndryshe, do më thonë, nuk mui me marën përsi për qeverisjen e pas luftës, as si individ, pos as edhe si subjekt politik. Por, keni pasur një reagim edhe për një video të postuar nga Lëvizja Vetëvendose duke akuzuar udhëhecit e shtetit tash 20 vite. Si shihni një videon, pasi që kemi parë një pjesë të reagimit tuaj në Facebook? Po, shiqo, kjo është një nga videot e poshtra në kuadër të shumë propagandës që bëhet dhe unë jo rastisht e kam çuar një material i përgatitur në Serbi dhe i përkthyer nga Vetëvendosja, veçanërisht në kohën kur jemi në vend se Albini dhe klopa ati me folën për suksese të cilët nuk i ka normal dhe në mungesë të atyre sukseseve për 2 vjet të qeverisjes ende mirën me të kalumen. E them e përgatitur në kuzhinat e Serbisë sepse vetëm një i marë dhe ata që nuk ja dojnë Kosovës të mirën, mundën me thonën që Kosova o shkatruhe në këto 20 vite, kur ne e dim se para 20 vite ka qenë Serbia dhe Kosova ka qenë tërsisht e djegur. Ky vend nuk ka pasur në 99-ën as edhe certifikata për qytetarët e vetë, imaginoni nga gjëra minore deri edhe të një zhvillim i papar që ka ndodhur mërënda 20 vjetë. Naturisht me gjithë defektet dhe lëshimet që kanë ndodhur, për cilët ne që kemi qenë pjesë e institucionet duhet me qenë edhe vetë kritikë, por në asnjë mënyrë unë nuk po besoj se dikush duhet me i besu një propagande me ngjyra dhe shije bolshevike, do më donën një video e cila për menimin tim është ushqim për horrat e rrjeteve sociale dhe për tru shpërlomit e sektit politik, dhe unë menoj se kjo është një simptom i dëshprimit dobëdonën të partisë në pushtet. Por që nësë nuk a bom, ju këni qenë pjesë të koalicionit me Lëvizjen dhe vendose në Prizren për një kohë shkurt. Por që që unë në fakt nuk i kum njofë, sikur nuk i ka njofë dhe i gjithë qytetarët e gjithë qytetarët e Kosovës. Unë i kam shtetur edhe si individ, po një kohë edhe si subjekt politik me i dimë se si gjenerat e rejtë, duke unë njësur nga
ajo se ne kur kemi qenë të ri, kemi qenë në koqa ma dinamik, ma idealista, por në fakt kjo kishte qenë këtë një mashtrim dhe unë e pranoj edhe publikisht se ne kemi bo gabime si njerës gjallë, se njeri në fund fundit që punon edhe gabon, thot një fjallë populore, për ndryshe tash më shdo gjo është e qartë. Do dhe kjo është një sekt politik, nuk është parti politike, gjithë shka ka mranda tyre, vetëm vetë vendosit nuk ka, dhe unë po besoj se tash më edhe qyretari më i rëndom të i Kosovës ka filluar me kuptuar këta. Kjo qeveri për përbalet me disa probleme, të cilat janë probleme njëkohësisht edhe globale, për shkak të pandemisë dhe luftës Ukrainë-Rusi, apo Rusi-Ukrainë, ndërto është edhe për problemet ekonomike, si shifë një menagjimin kësa qeverie se përket krizës ekonomike të qytetarët. Po shqyqo, unë po du me citue një miktimin Fatmir Limën, i cili ka thonë se me praktikon nuk qeveristet. Imaginoni ti pjesa dërmuse edhe deputit dhe edhe zyrtarve institucionale në momentin kur kanë hyrë në institucione për e parë, kanë qenë konta numër, gjë që nënkupton se këta njerëz do pëthonën kanë ardhën për rrugëve dhe nuk e kanë pasi dinë se çka është shteti. Ata me të futur në institucione e kanë pasi shteti nuk është me gjujtë me molotov dhe me gurë institucionet, por jonë disa regullave mbi të cilat nuk mundet me dalë askush. Pa provoja tyre, pastaj pa provojës ku ja bashkangjitë dhe pa përgjësin dhe adoleshencën politike do bënën bjerë në situatë që sot nuk e ka një dinë se si mi përbalu krizat normal një pjesë e madhe cilave nuk është edhe me fajnë institucioneve të Kosovës, por në fund fundit qeveritë janë për mu përbalur me situata edhe me të papritura për i përsëris në munges të provojës, të dijes dhe duke qenë të papërgjeshëm, do më dhënën kemi një situatë jo të lakmushme tashmë ekonomike, sociale, por edhe një situatë kogja delikate, politike, kur jemi në raport do më dhënë me shtetin fshin me cilin kemi dalur nga lufta. A duhet të ekzekutohen pagat për mësim dhënësit që ishin pjesë e grevës nga zbashku, e që qeveria po akuzon zbashkun që është e panit? Po shqo, thjeshtë manipulimi me masat e gjëra që ka bo për një kod gjatë, tashmo pe e shkyn maskën e një demagogu dhe mashtru si ordiner, në fund fundit në gjithë botën në grevat jonë të lejume, veçanërisht në vendet demokratike për cilën ne jemi zotuar si shtetë, talja mbi 20.000 punjonës të arsimit menoj se është kulmi i ignorancës që më po tregon kjo qeverie veçanërisht Albin Kurti. Pra, ju mendoni që duhet të ekzekutohen pagat për mësim dhënësit që nuk kanë shkuar në punë? Mos ekzekutimi i pagave deri në këto momente, unë menoj se është atak që i bëhet shumë familjeve në Kosovë të cilët mezi po përballojnë këtë krizë e veçanërisht tashmë kur janë përgatitjet për të futur në stinën e dimrit. Gjithsesi, unë po shpresoj se do të mbetet një pikë ndërgjegje diku në fund të një njeri të pandërgjeshëm që mos luaj domethënë me familjet veçanërisht me punëtorët e arsimit që janë njerëzit cilët më shumë i kanë sakrifikuar në këtë shoqëri. Kryeministri i vendit më shumë se një herë po e përmend apo po e cek mundësinë e luftës. Si shifni ju, a jeni të gatshëm me qenë pjesë e luftës nëse rastësisht ndodhin gjë të tillë? Nuk e dëgjova pyetjen mirë. Kryeministri Kurti po përmend luftën disa herë. Sepse unë i kupton edhe mendimet e mia. Po. Domthonë çësia, domthonë që në qeverinë e Kurtit ni ndaj kategorive të luftës, e veçanërisht ndaj liderëve të luftës që tash padrejtisht po mbohen në ogë, domthonë është tepër e gabuar dhe jo që i dëmton individët, po e dëmton ato që është themeli i shtetit të Kosovës, pra Ushtria Qirimtare e Kosovës dhe gjaku që u derdh për lirinë e vendit. Por do të ketë luftë apo s'do të ketë luftë sipas jush, dhe a është në gjendje Zafer Berisha të jetë pjesë e luftës nëse ndodha ajo çfarë po paralajmëron Kurti në disa raste? Nuk jem të dëgjuar, më fal.
do të jetë Zafer Berisha pjesë e luftës nëse ndodhë një gjëja tjilë me që Albin Kurti, kryeministri i vendit, po e parlamentoi disa herë, po e cekë se Kosova mund të jetë pjesë e një konflikti apo sulmit nga Serbia? Po shiqoni, vetëm një fëmijë i lazdruar mundet me përdor fjalën në luftë, se fjala luftë vetëm si fjali e ka kuptimin rënçatës dhe jo si veprim. Ne gjenerata jonë që jemi përballuar me luftën, domthonë e dim se lufta është gjëja e fundit edhe gjëja më e keqe që mund t'i ndodhë një shoqërisë. Në gjithë këtë të keqe, ne jo vetëm ne si popull i shtypur dhe i robrum që jemi kon të detyruar me ka pushkën dhe me sakrifikuar gjithçka nga vetëdija për lirinë, po dhe popull tjetër e kanë bërë këtë gjë. Unë menoj se kjo është deklaratat e Albinit për luftë të mundshme janë për me e hekën vëmendjen e qytetarëve për paaftësinë në qeverisje që është duke bërë, sepse në fund fundit në rrethonat aktuale që kemi është e pamundshme të ndodhë një luftë edhe disa orëshe, mos folim për luftat klasike që kanë ndodhur në shekullin e kaluar. Ne tash e dimë gjithë se Kosova megjithatë ka një forcë ndërkombëtare që quhet NATO dhe e cila është përgjegjëse për sigurinë e sovranitetit të vendit tonë, dhe deklaratat i llogarisë të papjekura veçanërisht ofenduese kur ipen për mediat e huaja në këtë kohë kur Evropa përballohet me një situatë tepër të rëndë siç është duke ndodhur lufta në Ukrainë dhe Rusi. Natyrisht se ne nuk mund të flem paqarop siç thot populli derisa i kemi situatën kështu si e kemi me Serbinë, por unë menoj se koha e pushkës dhe luftës ka përfunduar në balkon dhe ne duhet të jemi të përgatitur të aftë për mu përballuar në një luftë politike që është duke u zhvilluar në Bruxelles. E për fat të keq Kosovën në atë betejë politike në Bruxelles përpasojnë njerëzit që nuk e kanë aberin edhe për të kaluar edhe për synimet për të ardhmen që ka shoqëria jonë. Por qeverisja që keni qenë pjesë edhe ju e ka përfasuar Kosovën më mirë në dialogun me Serbinë? Falë, por nuk jem të dëgju e mirë. Në qeverisin që keni qenë ju pjesë, po i bje që ju e keni menaxhuar më mirë përfasimin e Kosovës se përket dialogut Kosovë-Serbi? Nuk e dëgjova pjesën e parë, falë. Po thoni që pra qeverisja Kurti nuk po e menaxhon mirë debatin ose përfasimin e Kosovës me Serbinë. Ju kur keni qenë pjesë e qeverisjes së kaluame apo më herët e keni përfasuar më mirë se sa tani më kjo qeveri e re? Shiqo, unë menoj se në të gjitha qeveritë që nga 2011 ka pas një më të përgjegjshëm, domthonë që i kanë dhënë edhe llogari kuvendit të Kosovës. Unë naturisht nuk jem pajtuar edhe sot nuk pajtohem me formën se si kanë filluar bisedimet, fillimisht si bisedime teknike, pastaj më shumë se teknike bisedimet politike. Mirë po, duhet me pas parasysh që të bëdon edhe fuqin politike që ka pas Kosova në raport me presionin ndërkombëtarë. Atëherë kam kërkuar me qenë matë përgjithshëm. Edhe sot kërkoj domthonën që ata që përfasojnë Kosovën në institucione dhe që përballen veçanërisht në dialogun me Serbinë duhet me qenë në ma komunikus dhe ma bashkëpunus jo vetëm me subjektet brenda partive që përbojnë shumicën, por në një spektër të zgjerë, sepse tashmë në Kosovë kemi njerëz me provojë të gjatë në jetën politike dhe diplomatike dhe kombinimi domthonën i provojave i bën shnet Kosovës dhe për fatin e keq kjo i mungon domthonë qeverisë aktuale dhe kësaj garniture politike. Por te kriza energjetike, tashmë kemi ngritje të çmimit të energjisë, po ashtu është paralajmëruar që do kemi përsëri krizë që i bie do kemi reduktime ose do kemi ngritje të çmimeve të energjisë. A se shifni këtë, apo e menaxhon mirë qeverisja Kurti krizën energjetike, apo duhet ndryshuar këtë çështje? Po shiqoni për vetë faktin që kemi një kryeministër që menon se kriza
energetike të kaluat me poezi për bojlira dhe filtira dhe deklaratat të për të papërgjeshme të ministres që është thjesht një talje në gjithë këtë gomën e problemeve që po përbalohet shëshria jonë, është edhe një krizë, si të gjitha krizat e si edhe ajo me grevën dhe probleme tjera, cilët, si që thashe dhe majrët, me praktikon dhe njerëz të papërgjeshëm, nuk ka mundësi mu të kalu. Për ato edhe duhet të rimenduar gjendjen në cilën jemi edhe qeverisjen e këti koalicioni, dhe më dhonën sepse si do që t'jetë, unë nuk kom qef që me ndodhur paknasi kolektive dhe trazira, por nëse Albini ka këtë shasje edhe në mujët që e presin shoshrin tonë, veçanërisht tashmo kur kemi problemet mdoja me energji në teren, menoj që do më dhonën vetëm shkurja në zgjedhje dhe ndryshimi kësaj koske politike do bënë mundet me të kalu me shumë probleme, me shumë pasoja, normal këtë keqeverisje për afër 2 vjetë që është duke ndodhur në Kosovë. Por nëse shkohet në zgjedhje, ku është nisma socialdemokrate, qëfar do bënë ju? Keni elektorat, do e kaloni pragun? Po që që paprësi ka a kaloni pragun, më rëndësi është se zëri nismës do tjetë në parlament dhe unë besoj edhe ai shqetësimi i atit moshurin në Prishtin kur po këtejeni në parlament, në kupton se mungesa e nismës dhe ideve socialdemokrate që i ka plasur për 2 mandate, 3 se ka qenë nisma në parlament, jonë evidente dhe jonë duke u vretur edhe nga qytetarët e rëndonë. Unë pak jem partijak sa jem interesum që Kosova të ketë institucionet të qëndrushme, qeverit qëndrushme për me i përbaluar edhe krizave në për të cilën po kalojmë, veçanërisht do më dhonën përmbydhjen e kësaj beteje tashmë më shumë se 20 vjetë politike, diplomatike me Serbinë. Pra, nisma është e gatshme për zgjedhje dhe jeni të bindur që do jeni pjesë e kuvendit të Republikës e Kosovës? Gjithsesi do të jemi pjesë e kuvendit, kjo është çështje vetëm kur do të caktohet data e zgjedhjeve, kur Albini do ta rrëzon vetveten për shkak të mungesës numrave në kuvend, dhe natyrisht në betejën politike që zakonisht është e ashpër kohëve të fundit në Kosovë, do të jemi prezant në atë betejë dhe zëri ynë do të rikthehet në kuvendin e Kosovës. E cekje, dhe më thonë, mungesën e numrave të deputetëve në kuvend, pra levizjeve vendosës e fundmi ka një përqamje në brenda konservatorëve përshka këtë kodit civil të cilët kanë qëndruar dhe po janë fatikish kondër cili është mendimi Zafer Berishës për kodin civil. Do e votonit ju nëse jeni deputet i kuvendit të Republikës e Kosovës? Unë nuk muj me folën nga pozitat aktuale, me gjitha to të isha në parlament do të akisha mendimin tim, ndërsa sa i përkjetën paknasive, unë i logarit shumë dëvonumë, sepse brenda grupit parlamentar të levizjes vetëvendosje ka shumë shka dhe gjithë shka, por mbi gjitha logarit se është një numër i caktum i njerëzve të përgjeshëm që dal nga dal kanë filluar të reflektojnë dhe të mos pajtojnë me aprobacionet politike cilët po i bënë Albin Kurti. Doja me ditë cilë është mendimi juaj, me qenë se the nëse do të ishin në parlament, do e shprehni mendimin e juaj për kodin civil. Cilë është mendimi juaj që do e shprehni në kuvend nëse do të ishit pjesë e kuvendit Kosovës? Do e votoni apo jo? Unë për disa gjëra jam tradicional, gjithsesi edhe konservator, pa ndaj prapë po them unë me gjitha tonë, do më nuk jemi pozitën që me dhonën ndonjë mendim pa qenë pjesë e institucioneve. Me gjasë sumë kënë me kalu edhe dametet neve ku të themi në parlament më marrë me këtë sështje. Po ashtu me që u kap tema e konservatorve, po ashtu është duke kërku një vazhdimisht një ndryshim i udhëzimit administrativ, gjë që ka premtuar edhe Albin Kurti në fushatën zgjedhore, ju që fa mendimi keni për këtë? Me qenë se vini dhe një vend multietnik, multikulturore, fetar. Për shumë sande ka radhe, që ka radhe këto nuk bëndë nëmi, unë më nëjë se qështja shamis
nuk du të mu politizue dhe mu elektrizue veçanërisht në situatat që jemi. Menoj se udhëzimi është pak i paqartë, po as nuk e ndalon, as nuk e lejon. Dhe unë nuk më po ndonjë problem, veçanërisht në ambientin ku jetoj, në Prizren, edhe shkurja edhe në punë me shami, po edhe në shkollë. Në fund fundit, në rase dikush studion dhe më bërë shabin, atyre du të me ditën se ai person, kuptohet këtë rast gjinisë femnore, që e ka kry studimet me shami, du të edhe me punu me shami. Kjo nuk më pengon, thashë udhëzimit administrativ është i paqartë, do më thonën, jo që e ndalon në mënyrë strikte, por edhe nuk e lejon në mënyrë strikte, dhe kjo është një farë mesi, po do më në ngritja debatit që është bërë. Ju jeni me shku vajza me shamin në shkollë, apo mos me shku në shkollë? Unë jem për mos me në fakt, në ole ju, ose mos me riu. Drejtat e një riu të do më në naturisht këtu na du të me pas parasysh edhe ligjin i cili përsakton moshën e adoleshencës edhe moshën e të rriturve. Një rritur do më në mundet me vendos vetë se si vishet edhe si vepronë. Naturisht në përputhje me ligjet, po në këtë rast unë jam domodhonën për me qenën, domodhonë mës mu pengue domodhonën shamia në këtë rast, ose stili i të veshur, nëse mu i me thonë kushtimisht. Atër, pra, po lem të kuptuar që jeni pro asaj, po ndalim tek një debat së fundmi jo shumë i gjatë, por ka pas disa media për takimin e kryetarit të nismës Fatmi Limaj me Rambujen për të diskutuar të paktën kështu është raportuar për një adhyrim të Fatmi Limajt në PDK. Do shkrinjeni në PDK apo jo? Ja, unë edhe Roma nuk e ka thonën që ka pas takim me kompetencë, do vëllonën na unë për çdo ditë rrit me njerëz të PDK-s përjashtu që në Prizren tash po jem edhe në koalicion me ta. Nuk bën fjalë për shkrinjje, ne jemi në riorganizim dhe rimobilizim të nismës social-demokrate, duke i eliminuar disa defekte organizative që kemi në përqytete. Diku ka fundi muaj do ta kemi edhe një konvent programore, si pas planifikimit. Ne jemi, domthonë, një frym politike e cila jemi në pregaditje si për betejën e radhës politike që në zgjedhjet, dhe nuk është temë debatit e diskutimit, domthonë, shkrirja apo mos shkrirja me një subjekt politik. Dhe në zgjedhje, do të hyni vetëm në garë apo do hyni me ndonjë parti në koalicion? Është tiret me folë për këtë temë. Nuk po punohet për brenda për këtë çështje? Jo, aktualisht duke u punuar për riorganizimin e strukturave të nismës në teren. Dhe një pytje që do doja me edhe shikusit në kam përësit të pysim për sulmet kibernetike në Shqipëri, me qenë se keni qenë përgjegjës në qeverisin e kalume në Kosovë. Si po i shef një të sulmet kibernetike në Shqipëri që po vinë nga Irani? Këto ka qenë sulmet për masave më të mëdhaja, për ndryshe sulme ka të vazhdushme, jo vetëm në Shqipëri, po edhe në Kosovë. Unë kam pas fatin të jem në krye të një ta kem një përgjësi për një sektor jo shumë të njohur në Kosovë, për cilën edhe vetë kam mësuar shumë. Ka ardhë mirë që më në fund dhe ligjit që është punuar nga ekspert edhe vendore dhe ndërkombëtar tashmë ka kaluar në qeveri dhe Komisioni për Siguri i Parlamentit Kosovës e ka proceduar për seancë parlamentare, një ligj i cili i ka munguar Kosovës dhe i cili i definon disa gjëra që ka qenë të pa definume, sepse ne nuk e kemi një institucion i cili është përgjes, do më thonën, për sigurin kibernetike, jo pse institucionet në mënyrë të ndarme nuk e kanë, do më thonën, në strukturat e sigurisë në raport me sulmet të përzoditshme që vinë në adresë, do më thonën, veç e veç të ministrive dhe institucioneve tjera. Në fakt, ka një investim kogjat madhë në infrastrukturë, do më thonën, dhe në pajisje, dhe unë përmenoj që Kosova ka edhe, do më thonën, kapacitete njërzore për mu përbalur me këtë risi kushtimisht, po them, që është duke ndodhur në botën e modernizume.
dhe institucionet du të t'japin prioritet për vetë fatit që tashmo ka shkue për kuvend. Ligji unë besoj se jenë t'jelue qeveritarët aktual se do mënë siguria kibernetike tashmo është prioritet mbi prioritete. Naturisht ka një dokument strategjik i cili është përgatitur nga 27 ekspertë mranda institucioneve që po besoj se Kosova është naturisht edhe njerë për përsëris edhe me ndimën e partnerve në fushën e siguris, është e gosme dhe është në gjendje për mi përbalu është do sulmi. Pra Kosova është e gatshme dhe nuk do të ketë probleme, po thuani si pas jush. Po nuk më mbërë mandja, unë përmenoj se në Shqipëri pa qenë shumë informum se që ka ndodhur, për posa se që është publike, dyqishi ka zonën si shtojnë gjekovarët gafil, si pa pregaditën, për ndryshë tash me seriozitetin që është tu edhe në Shqipëri, unë nuk po besoj se mund të ketë domethënë sulme me pasoja si që ka pasur domethënë në të kalumen e ofert, e që tashmo jënë publike se kanë ardhur nga shtetet jo mike si që është Irani. Kthemi pak në Prizren të qeverisja lokale e PDK-s, që jeni dhe ju pjesë e këti koalicioni si përshkon bashkë qeverisja? Po, unë tash muj me folë për një pjesë të qeverisjes lokale, aty ku përfasohet nisma me njerëzit e saj, dëmonë, aktualisht nuk ka ndonjë problem, naturisht se është njerëzore mu kërkuar edhe ma shumë se është që është duke u bërë, është një kombinim për 3-4 subjekteve politike, por gjithsesi unë muj me folë për këtë pjesën të cilën e përfarsoj, dëmonë, me tre drejtori dhe aktualisht llogarisja është mirë, po pethem edhe ato se ka edhe ma mirë dhe presë më bo edhe ma mirë. Apo implementohet programi i nismës në bashkëqeverisje? Po, për vetë faktit tash në seancën e fundit që kur është miratu bugjeti që kanë kaluat 12 kërkesat e nismës social-demokrate, domosë sepse këtë vit bugjeti ka qenë përgatitur nga qeveria e kalume komunale, për e parë domosë si koalicion e kemi bërë bugjetin bashkarisht dhe 12 projekte cilët edhe ne i kemi prezentu që janë interesi i qytetarëve, jo i subjekteve politike, domosë për vitin e arshëm, menoj se është okay, po tash njeri që punon edhe gabon edhe naturisht ka edhe sfida për para vetit edhe drejturat në mënyrë individuale, por edhe si kolektivitet, si qeveri lokale. Atër e nderuar, falenderoj shumë për kohën. Falenderoj të juve, suksese. Suksese gjithashtu dhe juve, ishte pra të nderuar shikues në lidhje direkte, Zafer Berisha, kryetari i nismës social-demokrate në Prizren, njëkohësisht edhe ish deputet në kuvendin e Kosovës, dhe po ashtu përgjegjës për sulme kibernetike në qeverisjen e Panit. Kaq për këtë takim dhe për këtë emision, do të takohemi sigurisht nesër, deri atëherë mirëmbëçi dhe mos ndroni kanalin, qëndroni me RTI-n.